E forte de bolo, disputada, as disputadas. E forte de trupe, e forte de média, e forte de fiat, e forte de zé. Tapar posto, tapar posto. É hobby bem de Johnny Blue, de São Paulo. Oh, normal. É hobby de Johnny. Mircea, Mircea, no melhor António. De missa de Jetá. Bom dia, aqui me chuva, mano, e a gente. Está fuchado. Já. Duas da que dete. Nenhuma festa madhe para o povo de Shqiptar. Të gjithë në votime duhet vënë me dëshirën, me kënaqësin, me vullnetin, që me votën e tyre të vendosin fatin e tyre. Shqiptarët duhet vendosin fatin e tyre dhe duhet të zgjedhin midis sundimtarit dhe shërbestarit. Në Shqipëri duhet jetë populli Zotë, i detit, i ajrit dhe i tokës, dhe as kusht tjetër. Dhe pushteti që do të zgjidhet duhet i shërbej këti populli, që ka vuajtur kaq shumë, ka punuar kaq shumë, ka djersitur kaq shumë, dhe shumë i pakënaqur nga politika shqiptare. Prandaj, me shumë seriozitet, duhet të merrni drejtimin e këti vëndi, e këtyre djemve dhe vajzave që janë të talentuar, janë të fort, janë të gjallë, dhe duan të punojnë dhe të ndryqojnë sa më shumë të vëndë. Shëllum goja të përndërgjë. Una... Goja, respekti që ka Vlora për ty, respekti që ka Shqipëria për ty, e sepse kanë kuptuar që në jetën tënde artistike me të vërtet, si çdo artist. Asnjëherë nuk kam pas suporte politike në jetën time. Në jetën tënde artistike të ka rënë të bësh... Që 13 vjetë që i kam ndërtuar me punë. E di. Dhe çdo njeri duhet i ndërtoj me punë, me djersën e ballit. Dhe dua që çdo shqiptar ta shikoj të pasur, të qeshur, të lumtur. Dhe Zot të jetë Zot i familjes ti, Zot i shtëpisë ti, Zot i pronës ti. Edhe njëherë po të them, që ky respekt i madh që vjen është sepse ka dhe një shkrirje në mendet e njerëzve, midis roleve që ke luajtur si artist, ku ke lartësuar në pjedestal figurat më të njohura të historisë tonë dhe personit tënd. Ky është një proces që ju artistët e dini ndodhë, që shpesh herë, në veçantim e figurat historike, të cilat nuk jetojnë më, njerëzit e lidhin atë figurë historike dhe kontributin asaj figurë historike sigurisht, me njeriun që e mishëron në art, qoftë ky në teatr apo kinematografi. Prandaj, artistët në përgjithësi janë të pakënaqur nga politika, sepse artistët politika i ka anashkaluar, nuk i ka vlerësuar, nuk ka investuar për artin, edhe një teatr e rrafshuan. Tirana është pa teatr. Tirana, kur ka vajtur 1 milion banor, minimumi, është dhe në kërkesat e Bashkimit Evropian për 100.000 banorë duhet të ketë një teatër. Duhet të ketë minimumi 10 teatra. Ku janë 10 teatra në Tiranë? Edhe ato që kishin e shkatruar. Edhe ai që ishte, prandaj nesër i nderuar Zoti Basha, i nderuar teatrin ta çoni aty ku ishte. Ky është zotimi aty ku ishte. Ky është zotimi aty ku ishte ashtu siç ishte. Po, sepse aty është fryma e atyre që nuk jetojnë dhe atyre që nuk do të jenë nesër. Dhe teatri është më shumë se teatr, është më shumë se art, është demokraci, është themeli i demokracisë. Është demokraci dhe shenjtëri. Prandaj e goditë. Hajde prishë kishën sot dhe një xhami. Prishi dot, nuk i prish dot, se të vret aty ai atje. Ai si madhi atje shikon çdo gjë, se këta kujtojnë se nuk shikon ai. Ai shikon çdo gjë. Prandaj ata që janë ka prishur, kanë bërë një gjuna të madh, një gjuna të madh. Është një lloj sikur kanë prishur një kishë apo një xhami. Edhe më keq, sepse e kanë bërë jo nga padia, nga ignoranca apo nga indoktrinimi, e kanë bërë për një aferë korruptive. Korruptive kanë dhe kanë prishur një vepër. Deri në urrëti, ata kanë dhe urrëti për artistët. Kanë prishur një vepër që simbolizonte dashurinë për artin, këtë desha të them, dhe e kanë bërë nga kompleksi që ai ka ndaj artit dhe artistëve. Tani ju keni shkrirë jetën tuaj për artin dhe artistët. Dhe minimumi që ky vend ju ka detyrim është digniteti juaj, dhe që të siguroj që brezat e arshëm të artistëve po kështu të kenë dignitetin për të krijuar, sepse një kom pa art, pa kulturë, për artist, është një kom pa shpirt. Është një kom pa shpirt. A mundet të jetoj një kom pa shpirt? S'mund të jetë mishë dhe kështë njëri. Duhet mendja, duhet shpirti, duhet trupi. Sigurisht. Pa tjetër. Të lutem me qetësi. Po.
Não vjetë që ka dalë në pension. Merë një pension minimal, dhe nuk e kam lësuar për një pension të veçantë me kontributin e ti që ka një jetë të të. E kjo është për të ardhë okej, okay, sepse Mania ka një kontribut jashtë zakonshëm, pa mërësisht fatkeqësisë që ka për të që ka ndodhur para 15 vjetë. Dhe... është të mërë shtu që ne nuk gjemë, nuk kanë gjetur kohën se parat janë dhe respektin për artistët. Parat janë, po parat i qenë atje ku ju do qefi atyre, të gjepat e tyre dhe gjepat e ortakve tyre. Unë ju japë fjallin që të ndryshojë. Kjo do jetë një nga gjërat e para që të ndryshojë. Fillimisht do të kemi për artin dhe kulturën, aktual dhe për artistët që i kanë dhe njetën artit dhe kulturës, të njetin trajtim që kanë artistët në rajon. Nuk ka artist në rajon që t'jen në përkëmbur, përdosur si artistët. Dhe një kërkesë, Zoti Basha, me një buxhet të veçantë dhe me një status të veçantë. Se kam dëgjuar me vëmendje gjithë planin tuaj për ekonominë, për luftën kundër korrupsionit, por shqiptarët duhet të jenë të qartë dhe duhet të jenë të bindur që nesër të gjithë ata që kanë vendosur mbi pronën publike, mbi paranë publike dhe që kanë mbushur xhepat, kanë transferuar para andej po këtej, të gjithë të shkojnë për para linjë. Dhe shkojnë vetëm atëherë ky popull do të bindet që këtu ka drejtësi. Sistemi gjyqësor duhet jetë i fort, i pavarur nga politika. Ndryshe nuk bëhet ky vend. Ndryshe vinë një pjesë, vinë, ikë në pjesa tjetër, vinë në pjesa tjetër, ky vend nuk bëhet. Dhe unë të garantoj që investimi i parë, investimi i parë është pavarësia e drejtësisë. Si investohet një parti politike në pavarësinë e drejtësisë? Duke hequr duart nga drejtësia, duke bërë reformën e vërtet, jo reformë falso, duke ju mundësuar gjyqtarëve dhe prokurorëve që jo t'i mbrojnë, po t'i qenë para drejtësisë politikante korruptuar dhe njerëzit që kanë futur duart në pasurit e shqiptarëve dhe në gjepat e shqiptarëve. Pa luftuar korrupcionin, Shqipëria nuk bën dot përpara. Dhe për këtë do të keni vullnetin tim të hekurt, do të kemi edhe ndihmën e partnerëve ndërkombëtar. Ne duhet t'japim fund pa ndëshkueshmërisë. Kush ka shkelur ligjin? Kush ka vënë interesat e veta? Xhepat e vet, kontot e veta bankare, mbi interesat e qytetarëve duhet përballet me ligjin dhe do të përballet me ligjin. Prandaj 25 prilli është një garanci më shumë, sepse duke votuar për ndryshimin, do të votoni që të çlirohet drejtësia nga kapja politike. Do të votoni që gjyqtarët dhe prokurorët bëjnë punën për cilën janë betuar para kushtetutës. Do të votoni që çdo kush që këto 8 vite ka nëpërkëmbur dinjitetin, ka vjedhur pronat, ka shkatërruar pasuritë kombëtare, citate e shumë shumë tjera, të përgjigjet para ligjit dhe për këtë keni zotimin tim sot në Vlorë, ju, si komunitet artistësh dhe gjithë shqiptarët kudo që janë. Të më falësh, Zoti Basha, kam dhe dy plagë në zëmërën time, që po ja u referoj. Plagën e parë e kam për naftëtarët, që prej... të cilët i kanë dhënë miliona euro këti vëndi. Dhe sot treten dobësohen dhe nuk jetojnë as me shtëpia të mira, as me shëndet të mirë. Dhe cinizmi të mërshëm i kryeministrit, që ju thoshte dilni nga greva, pastaj takoni mua, ky është cinizëm dhe urrejtje njerëzore. Kjo është urrejtje njerëzore, mos të duash njeriu. Nuk mund të bësh, nuk mund të jesh drejtues një vëndi në qovë se nuk do njeriun, në qovë se nuk do shqiptarin. Pa dashuri nuk fiton as një betej. Absolutisht. Vetëm me dashuri fitojnë beteja. Absolutisht. Vetëm me respekt fitojnë beteja. Absolutisht. Jumë ngore. Për naftëtarët një. Familjet e naftëtarëve që janë pa shpitu bën shpit reja. Dhe infrastrukturat regullohet. Dhe pagat jenë dinjitoze. Dhe për minatorët e Burqizës 2 që po vdesin për galeri dhe shkonin në Burqizë se si është gjendja e tyre mirëuar. Për këto janë dy plagë, si qytetar, po t'i them, këto dy plagë, t'i kërë i parasysh. Edhe unë po të diçka që e preke tani, pa dashuri për njerëzit, pa dashuri për vendin nuk bëndot gjë. Pra ndaj gjëja pa që do bëjmë është do t'i këthejmë fytyrën njerëzore politikës. Një politik me fytyrë njerëzore i bën institucionet e shtetit të punojnë për njerëzit dhe jo për vetën e tyre. Një politik me fytyrë njerëzore e ndjen dhimbjen e tarve. Ti e di që i kam shkuar 3 herë në greva tyre. Kam qëndruar me ta. Jo ajo që e bëni mediat,
Se pasi ka nikur kamerat. Si nuk justifikosh pasi ka nikur kamerat. Çe kanë bërë kontratën? Kush e ti? Pasi ka nikur kamerat. Kam qëndruar me orë të tëra me ta. E ndjedhimin e tyre e prek vuajtjet e tyre njësoj edhe si minatorëve të Buqizës dhe të gjithë të vuajtur të tjerë të këtyre 8 viteve keq qeverisje. Po nuk e ndjeve vuajtjen e njerëzve. Po se kuptove çdo të thot, mos të kesh ushqim për fëmijët. Po se kuptove pasigurinë e atyre që kanë një vend pune po mund ta humbasin nesër. Dëshpërimin atyre që s'kan punë dhe nuk din nga t'ja mbajnë. Nuk mund ndërtosh politika, nuk mund zbatosh politika. Ndaj këto vite të opozitës, një pjesë e madhe të kohës media ka mbuluar betejat tona. Po një pjesë shumë e madhe kohës ka qenë duke dëgjuar njerëzit, duke i kuptuar, duke i ndjerë dhe duke i prekur hallet e tyre. Ndaj plani jonë është plan pune, nuk janë premtime boshe. Dhe me këtë plan pune është krejtësisht e mundur t'ju vim ndihmë të gjithë atyre që janë goditur, edhe naftarëve. Edhe minatorëve. Bravo. Sepse legjenda e fundit që ka ngritur kjo regjim është ku do t'i gjeni lekët. Lekët do t'i gjejmë tek buxheti i shtetit. Aty ku i gjen lekët Edi Rama për të paguar oligarkët. Aty ku i gjen lekët Edi Rama për të vjedhur paratën shqiptarëve në kohë pandemie. Aty ku i gjen lekët Edi Rama për të vjedhur lekët e rindërtimit në kohë pandemie. Një qeveri e përgjegjshme me vullnet, siç e thënë, është vullneti politik i pari. Dhe me një zemër dhe një fytyrë njerëzore, ato para që sot vjedhen dhe shpërdorohen që si pas kontrolit lartë shtetit janë 7.2 miliard në 8 vite, ato para do t'ju kthehen qytetarëve shqiptarë. Lekët janë, po ka munguar dëshira. Lekët janë, po ka munguar vullneti. Sepse vullneti dhe dëshira këtyre 8 viteve ka qenë për një grusht njerëzish. Po Shqipëria s'është kurrë një grusht njerëzish. Shqipëria është e gjithë shqiptarëve. Shqipëria është e gjithë shqiptarëve. Ndjen çdo shqiptar sot në shpinën e tij, në prerën e tij të ndjen dinjitoz. Absolutisht. Jet i pavarur. Absolutisht. I kam thënë një presidenti të Republikës, jo i Lirit, po i tjetri, i kam thënë kështu, në presidencë. Zoti presidenti tash, përse kjo varfëri në Shqipëri? Ky vend ka qi pasur, pse të jetë ka qi varfër? Pse të shikoj fytyrat mavjosura, me sy të thelluara, jo fytyrat qeshura? Pse, zoti president, kur vendi jonë shka qi pasur? Vetëm ujë të shesim i tash, me bidona, me cisterna, me autobote, ne jetojmë si zotërinj në mes të Europës, se jemi nga vendet më të pasura me ujë, me burime ujore. Mirë, po kjo do mendje. Edhe zemër. Edhe zemër, siguri. Do dashuri për vendin. Do dashuri. Do përkushtim ndaj vendit. Dashuri për çdo njeri. Absolutisht. Tani unë të garantoj. Jo të fyesh ti, fyë njëri. Ku ka ndonjë? Si fyën ti? Si fyën njerëzit ti? Po e di ai që ka familje, ka fis, ka farë, ka... si fyën njerëzit ti? I bën kështu leska. Si ajo është formimi dhe alternativa si.